Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës sot nuk janë më të shkëlqyera thjesht, sepse jemi dy vende të ndara me dy shtete, por të bashkuara me një zemër. Po janë edhe produktive, më shumë se që kanë qënë kur në një herë tjetër. Dhe këtë e tregojnë faktet e prodhuara nga jo thjesht mbledhjet e përbashkëta dhe përvitshme mes dy qeverive, por nga vullneti dhe nga rritja e aftësisë jo thjesht për ta kuptuar në parim, por edhe për ta zbatuar në praktik bashkëpunimin në interes reciprok. Mjafton të shikosh të dhënat e shkëmbimeve tregtare apo lirinë e lëvizjes që deri dje dukej misioni i pamundur, apo abetarën e përbashkët, një tjetër ngjarje shumë e rëndësishme dhe shumë e vonuar, por e realizuar, apo punën e përbashkët për fjalorin enciklopedik shqiptar dhe për historinë e shqiptarëve. Një punë e angazhuar nga dy qeverit tona dhe e marë për sipër nga akademit tona të shkencave, apo bashkëpunimin e përditshëm në fushën e energjisë, apo punën e nisur për të bërë realitet atë që është vepra më e madhe, besoj unë, e të ardhmes, portin dhe Hekurudhën. Për Hekurudhën kemi tani më ofertusit, një grup i gjërë, kompanish nga më të mëdhat e Europës, që kanë ofertuar për të marrë për sipër studimin e fizibilitetit të porositur nga të dyja qeverit me vendim të përbashkët. Ndërkohë që, pavarësisht të gjitha llafeve, në fillim të vitit ardhshëm, ne fillojmë edhe hapim garën ndërkombëtare për portin e ri të Durrësit, i cili do të ndërtohet në Porto Romano, dhe nëse gjithçka do të shkojë sipas planit, në fillim të gjashtëmujorit të dytë të vitit të ardhshëm, ne do të jemi në kantier me portin e ri të Porto Romanos, që do të jetë një port i përbashkët, i shtrirë nga Durrësi në Prishtinë dhe në Strug, me dy portet thata.